E qa na intereson neve si qytetar, a do të ulen çmimet e barnave, a do të rriten? Po, do të ulen, sepse do të përcaktohen e njësë marxat e fitimit. Dhe më thonë, është me ligjin e për çmimet e produkte medicinale, janë të përcaktuar marxat e fitimit për depot, po ashtu marxat e fitimit për barnatoret. Dhe do të kemi ulje sepse kompanitë farmaceutike nuk do të lejohen më të shesin produktet me çmime sa ata vlerësojnë, po do të bëhet një rregullim dhe do të kem çmime ta quaj unike dhe të njëjta për produktet e njëjta medicinale nëpër banatorë dhe kjo është një lehtësi për gjitha shtresat e popullatës, sidomos për pensionistët ku nuk kanë nevojë të shkojnë pe një banatorë në banatorën tjetër me shpresën mos po gjeni një produkt më lirë, po do të jenë të unifikuara.